Flux lëvizje po shënohet në doganat doktore në Shqipëri në kufirin një gor të vëndit nga emigrantët që kthehen atje për të marrë pjesë në votimet e 23 qershorit. Të dhëna zyrtare tregojnë se gjatë 24 orëve të fundit nga pika kufitare Kakavijës, kanë hyrë rreth mbi 7000 shtetas me 1700 mjete. Shumica e shtetasëve në hyrje tregojnë se janë këtyre për të marrë pjesë në votime, ndërsa pas procesit do të kthehen sërish në vendet ku jetojnë dhe punojnë. Premtimin kanë dhënë shumë, po shohim. Fundi do t'rregoj. Tien zgjedhjet lira. Tien të vërteta me fjalë të sakta. Të mos zgjidhet vota popullit. Unë vi nga Lamia, vi vetë për zgjedhjet me dëshirën time bashkë me familjen dhe do jetë votën atje ku më pëlqen. Janë shumë të rëndësishme për ne, sidomos në emigrant, kemi kaq vjet dhe akoma neve nuk kemi një ose të vinë njerë në udhëheqje që të na ndihmojnë asnjë nga shteti ndihmon. Prej dy ditësh, fluks në rritje po shënohet edhe në pikën kufitare të Kapshticës në qarkun e Korçës. Ditën e parë nga kjo pikë kufitare kanë hyrë 3000 vet, me afro 700 mjete të vogla në nda autobuz. Ditën e dytë, kjo shifër u dyfishua. Në anën shqiptare të pikave kufitare me Greqinë janë marrë të gjitha masat për të evituar radhët dhe menaxhimin e situatës.